Megjithëse ditën e sotme rreshtet e shiut ja kanë lënë vendin diellit, banorët e zonave periferike vazhdojnë të vuajnë pasojat. Një banor i lagjes numër 15 ka dërguar pranë redaksisë së televizionit Adrianet disa foto dhe video që dëshmojnë problematikën e krijuar. Siç duket edhe nga pamjet, situata është rënduar. Për mikrofonin e Adrianet, qytetari Ymer Spau e lidh gjendjen me mospastrimin e kanalit që përshkon disa zona, i cili sipas tij përmbyt më pas të gjithë qytetin. Problemi kanalit. Për këtë punë kemi bërë shumë protesta. Kemi kërkuar nga bashkia si gjithsesi bërë. Çuan një sllavator atje, qroi kokën atje, tash ujit atje në portalmanin shnamin mbytën. Edhe këtu në Sabjumi prerë mbytet kështu. Kjo gjendje është në Tërdursin. Po këtu nuk punohet. Kanali bën problem mbyt Tërdursin, kputet ai sipër Tërdursin. Është mbytet ju thoni është për shkak të mospastrimit të kanalit. Mospastrimit ka 2 vjet pa pastruar kanali, një. Është ajo e kartonit atje. Pse se ndalon shteti? Vetë ajo dhe kudo ai mbeturin atje, atje dhe ka bllokuar kanalin këtu. Kështu që shtetit marri masa për këtë punë. Ky problem nuk i përket vetëm kësaj zone, por shoqëron banorët e Ishkënetës, Shkozetit dhe Porto Romanos prej rreth 30 vitesh. Në këtë kuadër, qendra Durrësi aktiv po zbaton projektin Qytetarët, aktorë dhe faktorë në vendimarrjen lokale, e mbështetur dhe financuar nga Lëvizja Albania, me qëllimin kryesor që të adresojë tek pushteti vendor përmes aktivizimit qytetar problemin e derdhjes së ujërave të ndotura në kanalet e hapura, duke synuar edhe ndjekjen e çështjes në rrugë ligjore. Në këtë fazë, po hartohet një peticion me firmat e qytetarëve ku do të kërkohet zgjidhja e problematikës. Po firma kemi mbledhur sa duash. Po deri tash jam mbledhur 600 firma. Po firmat i mbledhim ne për të mirë të popullit. Populli do mirësi, do drejtim. Çdo gjë do drejtim. Një shtëpi pa komandë është e mbaruar shtëpia. Edhe që do të drejtoni peticion bashkisë Durrës. Peticion bashkisë Durrës. Dhe ju do ta dorëzoni peticion në bashkisë. Po do i kërkojmë peticion. O të pastrohet kanali. Peticioni do t'i adresohet bashkisë së Durrësit, si institucioni kryesor që mund t'i jap zgjidhje problematikës.